Juli ishi janë në lundë. Tani, luli është qefli ma. Ka gjithë një thikë. Kjo thika këtu është që nga viti 1915, thot. Shishtik që, shtik si e pashalarve, e? Jeton që jeton si pasha, po ka dhe thikë, shihe thikë. Po, po. Kështë disa veta kanë vrarë me të thikë. Kjo pikë thikë, thikë turke kjo, thikë otomane, a 1915, që që kanë bërë. Që bënë me këtë thikë, më predje? Ja. Së predje gjë, e ka vë në mura atje dhe kënaqë. Shumë e bukur, koleksioni bukur. Shish. E varë në mura atje si pasha. Not bad, my friend, not bad. Çoki, kështu i thon? I, i, i. I, i, i. Sa më mirë ti ata që më shumë i thon ata. I, çoki, jo, çok, çok. Ma tjetë mirë fare, e? Çoki. Çok, çok. Çok, gjyzet.